E, kujdes si fletë. Tema, tema e zarfit është e lezetshme, që ajo që ju kom thonë. A, për himnin, a? Ajde. Për himnin. Po, gjo. Për himnin, është knaqësi, jo diçka. Ajo dihet. Thuje banor? Banor. Sa pak shpellën? Banor. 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 Vëllai i madh ka një njoftim të rëndësishëm për ju. Në, në kuadër të javës së pavarësisë, sot gjatë ditës do të keni një aktivitet të veçantë dhe shumë domethënës. Ju do të ushtroni dhe mësoni himnin kombëtar në mënyrë që ta interpretoni të gjithë së bashku siç duhet, me respekt dhe me krenari. Ky është një moment i rëndësishëm për çdo shqiptar, prandaj, vëllai i madh dëshiron që secili prej jush ta përjetojë në mënyrën më të bukur të mundshme. Ju lutemi të jeni të përkushtuar gjatë ushtrimeve, suksese dhe këtë detyrë nuk e kanë shkru, po ma lanë mu e gojë. A jemi rregull? Veç edhe make-upin le ta sjellin, edhe jemi okej. Do ta gjeni make-upin. Do të ne orë, mos e di. Po me sa duket po flet asnjë. Po. Duhet me gjetë krejt. Po unë s'është se po më intereson shumë ta them drejtën. Unë jam rahat edhe pa make-up. E ka e kam që kjo. A e gjyshet tona se Duhet ta gjejnë, apo duhet ta gjeni? S'kam posu, po shumë personale, bru. Pa make-up e bukur. Unë të isha ty si prejk, për shembull. Vetë, si natyrë nuk t'i prejk. Ti kemi qitë. Po, Qysh, Unë thash, kapë një garderobën time, ju a jap leje. Që garderoba? Se s'ka lidhje të garderoba total. Di gjo. Po ti si më shen garderobë të onda, jo. Çfarë shkurtesa, e, këshë ma garderobën, ti këmë më të ku dush. Jo. Dëgjojmë një, jo, jo, prit njëherë. E lëshojmë disa herë, dëgjojmë një melodinë. Kjo është për me ndigju, mandej e ushtrojmë. Dëgjojmë një melodinë. Jo, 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 unë po flet. Të lidhi besë për shpëtim. Prej luftës se ai largohet që është i lidu tradhtar. Është burrë nuk frigohet, po vdes, po vdes si një dëshmor. Mos u ngut. Luftës që ai largohet, E, ritmi. që është i lidu. Kush është burrë, nuk frigohet. Bëjmë katër zana. Po vdes si një dëshmor. Monu, se i largo. A i bëjmë katër zana e? A i bëjmë katër zana? Çfarë katër zona, çka e të folë? Një zanë? Suza e bat me dy zana, këna me. Me do zana, po. Ta mësojmë njëherë fjalë fjalë se nuk Edhe unë një zonë. Se sa... Ti tha me goj të vetë. O jo se kom bequ. Duhet për mi dhe. Po shi.